shikoj. Se erdhem në këtë situatë, ne i dinim gjithë këtë situatë që ndodhi në spital se gjithë dhe kemi qenë pacientë. Është surpriza jo, ideja që krijoi një reagim të madh publik ishte se kur i dëgjon apo i lexon ato që ti e di që ndodhin, është tjetër gjë. Por nëse pa i rasti atyre mjekve, do të ishte një rast i shkputur, kjo do të ishte një gjë e mirë, sepse thjesht i zbuluam, i hoqëm qafe e këto dhe mbaroj. Ata, në aspektin personal, do majnë përgjithësit e veta si pas ligjit. Ndërkohë që e morën edhe përgjithësin publike me linqimin masiv që ju bën nga qytetarët, tashmë, qeveria nuk duhet bashkohet me ne dhe të thotë ata janë të poshtër. Sepse bollë thamë ne, qeveria duhet kuptoj këtu ku pikërisht. Por nuk mjafton kjo. Qeverisë nuk i duhet të bashkohet me turmën për goditur me gur mjekët. I duhet të merret me sistemin, me mjekët atje. Reformimin e sistemit. Sepse në spital nuk ka ilaçe. Dhe ne flasim për QSUT-n, që është standardi më i lartë në Shqipëri, por zbritën për qytete. Nuk ka doktor. Ku? Nuk ka doktor. Pacientët në për farmacitë që rrethojnë spitalet, çdo gjë të mundshme që përdoret në spital. Çdo gjë të mundshme që përdoret në spital blehet nga pacientët në farmaci që rrethojnë spitalet. Tani, kjo gjë dihet. Kjo nuk është për të çuditur, askë nuk lufta kundër korrupsionit në shëndetësi nuk luftohet duke futur korrupsioni në shëndetësi nuk luftohet duke futur mjekët në burg. Plus duhet ndar korrupsioni që bëhet në kupolën e mjekësisë që lidhet me tendrat e ilaçeve, me listën e rimbursimeve, me historitë e këtyre koncesioneve, nga rrushfeti që marrin mjekët. Se në perceptimin publik, kur flitet për korrupsion në mjekësi, qytetari kupton atë që nxjerr 20.000 lekëshin kur ka një nevojë për të apo kur bën operacionin, thon sa do kirurgu, sa do anestezisti deri në fund ke infermieri, roja e merr. Ky nuk është korrupsioni i madh. Ky është pasojë e korrupsionit tjetër. Por ka edhe një gjë për të mos e vënë mjekun mas muri edhe të gjithë ta qëllojmë tani. Një mjek i cili punon për formimin e ti gjithë jetën, sepse mjekësia nuk është shkollë që mbaron me marrin e diplomës. Mjeku është student gjithë jetën. Gjithë jetën, ashtu. Sepse shkenca mjekësis evolon me shpejtësinë e dritës. Dhe ky mjeku që ka arritur të perfekcionohet në atë shkallë, sa të kryej operacione deri përmes robotikës, sa të shpëtoj njerëz, ky nuk mund të paguhet absolutisht njësoj me atë në punësin administratës që e mbyll punën të premte në orën 12, ikën për fundjavë dhe kthehet të hënë në orën 12. Ky mjeku duhet shpërblyer për atë që bën dhe atë që është. Por, historia, hajde ti rrisim rrogën e tjerë, nuk funksionon. Çfarë ka? Këtë skema të krijimit të hierarkisë, po mërë motivoja të mjekun, të studioj, të meret me kërkim shkencor, të ndjek konferenca anë mban botës që kur të vi këtu tjeti abdejtuar me trejat e të fundit, ne nuk po i lëmë të dalim të kryje këtë operacionin këtu, e mafë në tru, në zemër, në mëlqi, e më thetë thash, ky duhet shpërblyer. Atëhere, kryo skemën. Kryo skemën e shpërblimin si pas hierarkisë. Kjo është ajo që duhet bëjnë ekspertët, duhet bëj qeveria që kur shkojnë në parlament, mos ngrejnë kartonin kod këta hajde se do ndrojmë drejtorin e QSUT-s. Nuk është reform të ndrojmë drejtorët, të janë ndruar 20 herë. Reform është që të ndalosh rrushfetin aq sa mund të ndalohet dhe të vlerësosh njeriu e punës që kualifikohet dhe duhet të shpërblehet. Është shumë e rëndësishme, duhet të shpërblehet.